Do të kem në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë për të zhvilluar një bisedë deputetin e Partisë Demokratike zotin Luan Baçi. Zoti Baçi, përshëndetje. Faleminderit që bëni pjesë e kësaj bisede, gjithashtu dhe analistin kolegun Plator Nesturi. Zoti Nesturi, përshëndetje. Mbrëmje, faleminderit që jeni në Audio CNN për të bërë pjesë e kësaj bisede për atë se çfarë ka ndodhur sot. Zoti Baçi, sken krimi ercilësuar sot parlamenti, në fakt majsa unë bajmën, sigurisht ka patur situatat të tensionuara, sigurisht ka patur letemi përleshje fizike, por që të arri dere aty sa të shkoj dhe policia dhe ta konsideroj sken krimi, më korrigjon nëse unë gaboj, por unë nuk bajmën diçka të tillë. Majsa unë e ndjek politikën, majsa unë jam në këtë profesion. Jam plotësisht dakord që nuk ka ndodhur asnjëherë që të ketë një emërtim të tillë sken krimi, jo se nuk ka pasur përplasje në parlament dhe problematika të kësaj natyre, madje kanë qenë shumë herë më të rënda, po të kujtojmë përplasjet që ka bërë Partia Socialiste në kohën kur ishte në opozitë. Sot disa media kanë nxjerrur, i kanë kujtuar për shembull zotit Braçe që pati një prononcim për mediat aty jashtë parlamentit dhe anatemonte deputetë të opozitës, dhe kur tregon zotin Braçe që përdor fjalorin më banal që nuk mund të përdoret as në rrugë, e përdorte në parlament. Parë në këtë këndvështrim unë mendoj se zotëritë e majorancës janë si gjithmonë me dy standarde, harrojnë ato çfarë kanë bërë për vete dhe fillojnë të anatemojnë deputetët e opozitës në rastin kur deputetët e opozitës absolutisht nuk kanë kaluar asnjë cak dhe asnjë vit të kuqe. Më lejonin të them që janë është majoranca ajo që i imponohet opozitës dhe e provokon opozitën për të dalë nga natyra e vetë e punës në parlament. Është vetë majoranca që bën provokimin e parë dhe bën bllokimin.